faktikisht në bast rjedheve diplomatike për po quaj, që, që ndodhen e, gjatë kësaj kohë, kohë të fundit, Kosovave që ka hyrë në një, dhe shuaj një loj kurthi, apo dhe një loj mos njohje të diplomacis, apo ndryshe mos mos qasje duhur në një qeshtje cila ka ndjeshmëri mjaftë madhe, duke marë parasysh se e, Kosova egziston si sh një shtetë në Evropë, dhe pa tjetër ka që ndashur që është dove që bën në diplomaci, të ketë koordinata me shtetet më të fuqishme evropiane që kanë dikim më shumëti, edhe për kundra saj se shtetet të bashkurat Amerikës mbetet gjithmon një alat, alati më i fuqishëm i Kosovës, por me gjitha të Kosova ka që ndashë që gjithsesi diplomacia Kosovare që të ketë një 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 qasi pak më ndryshe. Si më ndryshe, si me ndoni më ndryshe? Faktikisht, për shdo gjene që du të veproj, kur dihet se bashkimi Evropian ka një pjesë të matë të fajt, duke mos e një orë dhe më tani ende në njërë zyrtare, sepse ka dhe 4-5 shtete cilat ende nuk, nuk e njohen Kosovën, dhe që bashkimi Evropian nuk ka vepruan këtë drejtim, po ashtu Kosovën e ka dhe nësë një oazë, ku në Kosovarët ende ndim vetën sigur, faktikisht një burg afti madh, ku jeton një popull, i cili nuk kanë, nda i këti populli nuk kanë të interesim sa duhet bashkimi e Europian. Këtu do të thotë, kjo është faktikisht një thej, një, një thik me dy teha, që prejtë në dy anët, dhe dy anët. Me një anë, edhe diplomacia kosovare e, nuk ka qenë gjitha nuk ka pas një loj imunitetit, të që imunitet në atë aspektin, sepse nuk është të e zgjuar për të ikur disa gjërat cilat dhe të shkojnë dëmë të Kosovës.